Zotë Mehmeti, ndalemi pak të kjo zhvillimi sotëm, arest me burg, pra pritej nga ana e gjykatës, por ndërkohë ky hezitimi për të treguar ata që dyshohet se ndoshta janë bashkëpunëtorët, ku është fshehur me krimin, telefoni nuk gjendet. Është pak, profesori e tha më mirë se është i kësaj fushë dhe ne kemi diskutuar edhe në studiot të tjera. Ka një problem që jo vetëm është ulur mosha, por dhe është sofistikuar shumë situata e tyre. Ju kujtohet ju për shembull një një problematikë që ndodhi në Kavaj, se nuk duhet ta përmend si ju kujtohet me një vajzë që ishte një grup çunash, dhe këta ishin 13 dhe 15 vjeç dhe kishin bërë dhe të kishin arritur aty që filmonin dhe e shantazhonin. Pra kishin krijuar këtë idenë e shantazhit që në moshat të tilla i gjen shumë pak që të mendojnë për shantazhin. Po të shikoni që e tha shumë i profesor Tushi që edhe dje në Devoll u gjend një fëmijë i cili u gjend me biçak edhe më çuditi alibia e tij që ishte po kaq e paqëndrueshme sa ose absurde sa fakti që pse e kishte marrë. Pse e more luaja në shtëpi me të dhe pa dashje e futa në çantë? E kuptoni ju që këta nuk kontrollojnë as sa çfarë futin në çantë, as se kanë libra, as kanë libra. E pa ta thënë shumë më shpejt që ka zëvendësuar, ndoshta këtu tek ju kam qenë, që ka zëvendësuar Silolapsi, e zëvendësuar me thikën dhe biçakun. Dhe nuk u dëgjuam atëherë kur folën, kemi qenë në disa studio me profesorin, tani jemi në fakt. Tani çfarë ka bërë dhe këto, kjo mas e dodi një studim të sociologëve dhe psikologëve. Por të fakti që i jati që dëgjuam dje ishte tepër, do të thënë, ishte shumë më e dhimbshme intervista e tij në kuptimin që na bëri të rim pa gjumë, të reflektojmë shumë gjatë se ku jemi si shoqëri, një njerëz që kërkonte një jetë të qetë, pak marrje, që ka dhe problematika të tjera në shtëpinë e tij me fëmijët, duke u përpjekur që të dalë nga varfëria dhe të përpiqet të mësoj fëmijëve që nëpërmjet punës së ndeshme, tani gjendet përballë një situate kur një bashkëmoshatar, gjithnjë i dyshuar sepse prezumohet pafajësia deri në daljen e një vendimi, nuk gjejmë një arsye të shpjegojmë pse nuk bashkëpunon për të thënë, sepse do ta kemi shumë problem dhe profesori besoi e di këtë që rikthimi i tyre në jetë, pra si rikthehen ata, se sa arrin ata të rehabilitohen, dhe çështja e rehabilitimit të këtyre, sepse këtu kemi tre veta, është edhe djali tjetër që është i plagosur, edhe ajo është një traumë jo e vogël, ëh, djali që ishte shok me këta që është i plagosur, është i traumë jo e vogël. Pra të gjitha këto kanë një problem shumë të madh, pastaj po të marrësh faktin që moshat e vogla në të cilën ju kujtohet ju që një ditë para kishte dalë një gjatë, dy ditë para një 16-vjeçar i cili shantazhonte në merrte foto, i shpërndante dhe i shantazhonte, pastaj doli një 20-vjeçar që ishte gati për të kryer një vrasje, një vit para një 18-vjeçar u kap në Lezhë si vrasës me pagesë. Pastaj po të mos harojmë vrasjen që kaloi pa shumë diskutim, po që ishte po kaq makabre, po kaq e frikshme, si që ishte ajo e Gramshit, në mes të Gramshit, në mes të qytetit, ku nuk reagoj njeri, po të shiko shoqëria është bërë shumë e ngurtë, shumë refraktare, shumë e ngurtë në aspektin e ndihmës që duhet të japi, kemi qenë shumë sociale, tani jemi bërë të rësisht individualist, duke vrapuar se secili çfarë do fitojmë për vete dhe asë të intereson fare për atë që është. Pra ka arbër një seri gjërash dhe në mënyra se si e kemi edukuar, pasaj shkolla që në base do kemi kohë të diskutojnë formulimi kurikulave, kështu që unë mendoj tani që duhet bërë shumë punë në pikpamje psikologjike me djalin që të qetësoj disa shpirtra që janë në goçatë të razuar në atje dhe pasaj të shikojmë si do të rehabilitojmë edhe këtë djalë për ta risjellë në jetë, sepse çdo humbje qofte dhe ose çdo rikthimi një qytetari në potencialisht njëri që të ketë sjellje delikuente për shoqërinë tonë nuk është e mirë, sepse ne kaq jemi dhe nuk mundet dot që të ndajemi kaq shumë apo të kemi kaq shumë negativitet në shoqëri.